E si mund të dali këtu një bukurosh si ky që sapo foli e të na flasi për administratën? E ti je i fundit që mund të dalësh e të flasësh për administratën. Ti je i fundit që mund të dalësh këtu e të flasësh për infrastrukturën. Ti je i fundit që mund të dalësh këtu e të flasësh për korrupsionin. Më dëgjo bukurosh, më dëgjo se do të rifreskoj pak memorien ty e të gjithë kolegëve tuaj. Ti, përveç se je dhe vjen nga një fis i bukur, ti vjen dhe nga një familje hajdutësh. Ta tregoj unë, po po prit, mo prit. Hajdutësh të rrugëve madje, ndaj vjen këtu çirresh e bërtet, e sepse kujton se të gjithë si ty ashtu bëjmë edhe ne.